Do të shkojmë në Prishtinë, kam në lidhje Skype për të zhvilluar një intervistë Anton Berishën, ish zëvendës ministër i jashtëm i Kosovës për situatën në veri për asociacionin dhe kthimin pse jo te dialogu. Zoti Berisha, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Pra, pasi tashmë kanë kaluar disa ditë ajo që ndodhi në veri, një ngjarje e rëndë ku u humbi jetën tashmë heroi i Kosovës, efektivi Bunjaku. Si shikoni ecurin e shtetit Kosovës kashi Serbis dhe ku po bëhet cirrje, madje përsa i përket dialogut, do të ndalim pas të pyetja e dytë, ku edhe kryeministri shqiptar, pra zoti Rama, kërkon nga ana tjetër që ndryezën e bisedimeve të jetë një konferencë ndryshe, jo vetëm kjo konferencë, jo vetëm takimet që po zhvillohen në Bruxelles, pra kërkohet edhe Franca, Gjermania. Po tash nuk së pari nuk pritet diçka tjetër prej Serbisë përveç se shfrytëzoj çdo moment mundur për të bërë atë që ka bërë që një shekull e më shumë, që përmes dhunës të arrijë objektivat e saj politike. Dhe ky është një moment kur Kosova ndodhej në pikën më të ulët që nga pas lufta në rrafshin diplomatik dhe politik në arenën ndërkombëtare. Dhe Serbia e keq lexojat si një leje e heshtur për të ndërhyrë edhe me forca të armatosura, ndonë se jo në mënyrë direkte. Dhe kjo rezultoi me një fiasko të Serbisë për shkak se ata kanë mbivlerësuar veten ose kanë nënvlerësuar institucionet e Kosovës, në këtë rast policinë e Kosovës, por edhe institucionet tjera të sigurisë ndërkombëtare, të cilat janë në bashkëpunim me organet e sigurisë vendore, se pavarësisht të them ashtu krizës politike që krijoi Kurti në raport me ndërkombëtarët, institucionet e sigurisë kanë vazhduar bashkëpunimin e tyre. Dhe në këtë kuptim, Serbia mendoj që ka bërë një hap prapa sa i përket ambicive të saj, dhe Kosovës i është i dhënë një mundësi ndonëse për fat keq me një jetë të humbur të një polici dhe qytetari prindi, do të thotë një rast i rand, por Kosovës i është dhënë rasti që them ashtu të merë mësim nga ky rast dhe të bashkëpunoj me partnerët ndërkombëtarë të Bashkuarit të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Për sa i përket asociacionit, unë kam ndjekur në fakt dy deklarata. Presidenti i Kosovës është shprehur që duhet diskutohet me Shtetet e Bashkuara. Mbrëmë në një intervistë televizive, ministri i jashtëm Gërvalla tha që ideja e asociacionit ka vdekur. Duket sikur nuk ka një qëndrim, le të themi, të qartë. Po, them drejtën, po kujdesim fjalorin, po ministri i jashtëm flet me një pamatori të papame, them ashtu, dhe nuk e marrë seriozisht çfarë thotë ajo. Ndërsa zonja Osmani, presidentja, mendoj që në qovë se i mbetet kësaj fjallie, si të them hynë në kornizat e asaj që farë i është kërkuar nga partnerët Amerikanë që sa ko që të merë iniciativë dhe të mos mbetet, si të them, në nënhije në një proces kaq të rëndësishëm për Kosovën. Zoti Berisha, besoj keni djekur dje konferencën për shtyp të kryeministrit shqiptar Edi Rama. Si shikoni qëndrimet e qeverisë shqiptare për situatën e krijuar në Kosovë dhe deklaratën e kryeministrit, i cili gjithashtu u shpreh edhe për KFOR-in veri, por mbi të gjitha për ai ka propozuar, le të themi, që të mbahet një konferencë paqes, pra në bisedime, duke quajtur kështu, pra të jetë me më e gjerë dhe jo vetëm dy veta, po ta thjesht zoj, vetëm Kurti dhe Vučić që takohen në Bruxelles. Po, për fat keq, sa herë që ka ndonjë deklaratë atë edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, reagimi po është i natyrës politike dhe politikës mbrëmshme dhe jo i natyrës shtetërore çfarë duhet të jetë. Do të thotë, unë mendoj që Rama nuk ka thënë diçka që nuk është realitet. Do të thotë, KFOR-i është këtu dhe çfarë do të diskutimi rreth asaj. Se tash fatkeqësisht situata ishte tragjike, po sa i përket
këtyre që reagojnë prej ministrit mbrendshëm e tutje, sa për ta, as këtë intervjis nuk do ta kisha bërë unë këtu, në zyre se forca do të tenë shumë jo serios në kuptimin e kundërshtimeve dhe mendojnë që Partia Ndërkombëtare duhet gjithmonë të rri gati marrëzirave tyre për t'i kryer punë. Rama është kryeministër i Shqipnisë që më shumë se një dekadë i Shqipnisë që është antare e NATO-s. Dhe nuk besoj që një kryeministër me një stazh kaq gjatë flet kryen vete, por këto janë diskutimet që bëhen edhe në forumet në diskutime edhe në forumet NATO-s dhe forumet tjera të sigurisë, por edhe vetë bashkimit evropian dhe në kontakte drejt për drejt edhe me zyrtar amerikan. Dhe ai vetëm ka paralajmëruar se nëse vazhdon ky lloj dialogu i protagonizmit Kurti Vučić pa asnjë progres para, natyrisht që kjo nuk mund të shkojë pafundësisht. Dhe natyrisht që Partia Ndërkombëtare do të merë një vendim qoftë edhe të asaj natyre. Pra ndaj une deklaratën e Ramës ma shumë e shohë si një kritik ndaj akterve në këtë rasë Serbisë dhe Kosovës që të gjejnë një zgjidhje, për ndryshe fundi do të jetë ashtu si që ka thënë ai, dhe jo pse e ka thënë ai apo pse e ka propozuar, po se edhe praktikat historike edhe diskutimet thash në forumet që përmenda, shkojnë në atë drejtim, kështu që unë mendoj që nuk ka pse ajo të politizohet, por të merret me kujdes. Duhet në gjykimin tuaj që ti në Shtetet e Bashkuara që ti prinë, le të themi, dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, duke u nisur edhe nga situata e krijuar, por dhe nga deklaratat e mbashme të Kurtit që akuzonte Lajçak dhe Borel. Po Kurti njëherë kritikon të Amerikanët dhe thoshte që jemi vend evropian dhe ndodhem në Evropë, pastaj kritikon këta e tjera tjera, do thotë ai nuk ka një qëndrueshmëri në këtë aspekt, por Amerikanët janë aty, do më në Shtetet e Bashkuara janë, pavarësisht, dhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara janë aleatë në gjitha temat botënore dhe nuk ka pse them ashtu Kosova të jetë një përjashtim dhe Amerikanët të mos u alen Evropianëve procesin i cili është në kontinentin Evropës dhe aspirata Kosovës është integrimi i Kosovës në Bashkimin Evropian. Por ajo çfarë unë them, e kam thënë edhe para 2-3 ditëve, me ndryshimin e situatës në teren, e cila ka marrë edhe elemente të them ashtu ushtarake, të sigurisë, atëherë unë them që dialogu duhet plotësohet me NATO-n. Dhe aty natyrisht janë Shtetet e Bashkuara dhe NATO e të ketë një rol në dialog sepse tash jemi në komponentën e sigurisë si pika kryesore dhe zakonisht kur bisedimet zgjaten pafundësisht siç po ndodh me dialogun, atëherë riciklimet krizave do të ketë patjetër. Dhe për të shmangur kësaj, unë mendoj që edhe Rama këtë ide ka pas kur ka përmendur këforin, atëherë prezenca NATO-s edhe në dialog do të ishte një restriksion për palet për të mos marrë veprime të tilla të cilat krijojnë jo vetëm krizë dhe në konflikt armatosur brenda territorit, po mund të jetë me pasoja regionale dhe mazjer duke marrë parasysh kontekstin e krizës dhe luftës në Ukrainë. Ndërkohë, ajo që më bëri përshtypje faktori politik, zoti Berisha, në Kosovë, për situatën në veri, i tëri i bashkuar, pavarësisht, le themi, qëndrimeve për politikën e brëndshme. Po, unë e thash dhe përsëris, nuk ka rëndësi se si sillet kryeministri aktual mirë apo keq, sakt apo jo sakt. Serbia, kushdo që të jetë kryeministër, kur e vlerëson që ka një moment për të goditur Kosovën, ajo do ta godas. Dhe në këso situata nuk kemi pse të bëjmë politikë me njëri tjetrin, por duhet që të mobilizohemi dhe të kemë parasysh se
teoritë e të kaluara të sovranitetit të prallat tilla të hiqen prej agendës politike, por të ruhet partneriteti dhe të ruhet lidhshmëria me faktorin kryesor botëror në këto dekadat e fundit, 7 dekadat e fundit me shtetet e bashkume, duke marë parasysh edhe vetë historinë e krijimit shtetet Kosovës dhe mos të luhet me këtë komponent më të rëndësishëm që e ka jo vetëm Kosova, po e ka dhe vetë Evropa. Zoti Berisha, faleminderit për kohën dhe për të gjitha mendimet që dhatë. Ishe kënaqësi ditë mbarë. Gjithashtu, kënaqësi, faleminderit. Faleminderit. Ishim me Anton Berishën, ish zëvendës ministri i jashtëm i Kosovës për situatën atje.